E muzika se juaj për t'ju ndëgjuar edhe për t'i kujtuar ndoshta edhe ato ditët e kaluara. Edhe gjatë kohës pandemisë, drejtën me thonë, kam pas disa aktivitetet të mija, ku kam kënduar, edhe pse do më thonë tu respektu ato regullat ligjore, distanca, mandej, do më thonë, pjesmarja e limituar e publikut, kështu që nuk ka qënë kretë pasi, po në gjithat e kam kënduar në disa vende. Okej, me që e ke marrë edhe kitarën me vete, gjë për cilën të falenderoj, kisha pas qef nëse je gatshëm të dëgjojmë edhe ndonjë kolazh të këngëve hite të pavdekshme të tjuaja që i keni realizuar ndër vite. Mirë, po para se të këndojmë, kisha dashur me dëgju historinë e këngës Shkoda Lëndyshe. Sa vite u bën prej ditës kur është realizuar? Shkoda Lëndyshe kam inicizuar në vitin 1991 në Shkup. Është komponimi im, sipas tekstit pak të modifikuar të shkrimtarit Filip Shiroka. Po. Po. Domethënë muzikën dhe këndimin unë e kam bërë, si dhe interpretimin me gitarë. Qaj kitara ime, një hit i pavdekshëm, e keni realizuar, e keni kënduar me një koncert diku edhe me Mirlindën së bashku. Po, Mirlinda është vajzë ime, po me gjithate ajo tani ka profesionin si psikologe, si dhe ka kryer fakultetin e gjuhës angleze, kështu që nuk meret me muzik, po herë pas here këndojmë kështu familjarisht. A këndoni shpërqim? Bashku, ko pas kohë, merrekulli. Okej, a ndëgjojmë diçka tjetër prej zotit e jetës në vazhdim për dëgjuesit edhe për shikuesit? Unë ju kisha lutë të lëshoni pak zërin e hitet, këngët hitet e mia, po okej, në mënyrë që të përcjelli këngët. Okej, hajde.